Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 1050, Papa Leo i 9 mban sinodin e dytë të bashkëve në Rom. 1661, Kina e dinastisë Ming pushton Taiwanin. 1665, artisti Gian Lorenzo Bernini niset për në Francë me qëllim ndër të tjera për të projektuar rinovimin e Pallatit të Luvrit. 1672, lufta e Holandës, Louis si 14 i Francës lë Parisin për të bashkuar me ushtrinë e tij në Rokrua. 1770, eksploruesi James Cook zbulon Botany Bay në Australi. 1889, New York, një parad turntape bëhet në nder të 100 vjetorit të presidencës së parë të George Washingtonit. 1917, Giuseppe Benedetto Cottolengo shpallet i bekuar nga Papa Benedikti 15. 1933, fluturimi i parë i avionit Fiat CR32 biplan. 1940, Rudolf Höss është emëruar drejtori i parë i kampit të përqendrimit në Auschwitz. 1941, Georgos Colakoglu pason Emanuel Tsouderos si kryeminist i Greqisë. 1945, Adolf Hitler martohet me Eva Braun. 1946, kryeministri japonez Hideki Tojo dhe 28 politikanë japonezë akuzohen për krime lufte. 1955, Itali, Giovanni Cronci zgjidhet presidenti i Republikës së Italisë me 658 vota nga 833. 1961, në Itali, Luciano Pavarotti deputon në botën e operës në rolin e Rudolfos në La Bohème, në shtëpinë e operës në Reggio Emilia. 1965, Vatikan, Papa Pali VI boton enciklikën Mens Maio, me lutje për Virgjëreshën Marie. 1967, pasi Muhammed Ali refuzoi thirrjen për shërbim ushtarak, iu mor dhe titulli kampionit. 1969, SBA, muzikanti i jazzit Duke Ellington merr medaljen presidenciale të lirisë. 1969, Alain Poher bëhet presidenti i Republikës Franceze pas dorëheqjes së Charles de Gaulle. 1981, Holand, një votë vetme, hedh poshtë ligjin që legalizon abortin. 2004, SBA, dëgjimi i presidentit George W. Bush dhe zëvendësit të tij Dick Cheney për ngjarjet e 11 shtatorit 2001. 2006, i shujt faroe, por urohet Noroja tunilin, një tunel në New York mbi 6 kilometra që kalon Larry Vicksofjorur dhe lidh ishullin Eisturu me atë të Boroy. Ky është tuneli më i gjatë në ishujt faroe. 2011, William, duke i Cambridge-it, martohet me Kate Middleton.